Kuksin e kem përcaktuar në 30 vjetorin e themelimit të shoqatës për një arsye shumë të veçantë, e cila është që kohët më të vështira, momentet më të vështira për shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Kuksit, me gjithë gjendjen e tyre të vështirë ekonomike, kanë strehuar afër 20 milionë shqiptarë. Asnjëherë nuk duhet me harru që dy portat kryesore për dëbimin e shqiptarëve kanë qenë Kuksi dhe Blaca. Prandaj ne kemi vendosur që këtë vit çmimin t'i andajmë Kuksit, meqense ata kanë merituar me siguri edhe çmimin Nobel për një vepër të tillë, se sikur të kishte ndodhur diku tjetër kjo, me siguri mirë po Kuksi në qytet e vogël, por shumë mikpritse, skamje, në gjitha ato të cilat ne veç i dimë,